detyrat e shtëpisë ishin të detyruar t'i bëjnë me dritë të llampës së vajgurit. Unë nuk po shoh më vot detyrat. Ndonjë tjetër e kishte zor të përgatisë ushqime të pastruhet. U i ftoft më së pari. S'kem qysh më pastruen. Vënja e drynit bizneseve ishte gjë e shpesht. Vetëm një orë ka pas ditën kur i kom thirrën në telefon për shkak akullorëve. Kjo ishte gjendja në Kosovë para më shumë se 10 vjetëve, kur mungon të rryma, si këto dit. Reduktimet ishin të repta. Për do të milon, si kur në para 40 vjetë, në dorë kështu, në kori të eshen. Mungesën e rrymës më së rëndi e përjetonin obiliqasit banorët e kryeqytetit të energjisë. Vjen, zjen, nalët, s'nalët, që ashtu ngrihen, sa në të në telashe jemë. E në Dragash, tiri ditën shkon të deri në 10 orë, 6 vjetë më parë. Në shpinë tonë, mu personalisht, friza ma shpesh, ma qina. E në Istog, u radikalizuan qytetarët më 2011. Pjesë e modhe, asoj lodhje që jemi para pagus tregut. Një ndërta jo me dhune. Pushtriasit ankoheshin se po paguajnë shumë edhe pse nuk ishin rrymë. Njetë në anolin rrymë, si ata që paguajnë, si ata që se paguajnë. Energjia që nuk u vinte i lente pa punë Ferizajli dhe Mitrovicasit më 2011. Me pas rrymë mujna me shtërëngu me këto, po s'ka rrymë. Normal që Europë na. Kek nuk pati kursyer as objektet fetare kur bëhi fjalë për reduktimet e vitit 2009.